Dervish Goxhuli. Kur shkova, Mironi baba, më duket Mirani, kish pas emrin baba i Donit, e thjesht, se Dan Dërovci është i i Brabaniqit. Ja, është i Cerojës. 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 Po Ceroja është shoti... ko vurrin, po. Jo, jo, shoti fundit është Ceroja, te Lepsaviqit tash, Albanik që po i thojmë. Albanik. Po, baba i tyne bon një skandal atje, vrau nga dy xhandarmë, mos gabofsha, dhe i merr me fëmijë me krejt, ik për mos me ia lon domthon sherrin katunit, me i pshtu katunit, ik krejt zhduket prej atujt, edhe vjen vendos në Brobaniq. Brobaniq, qartë. E Dan Dërovci është i Brobaniqit. E domthon Brobaniq ka jetue, amo prej orën e ko pe Ceroje. Po, po, Edhe Dervish Goxhuli kur shkon darsëm aty, e këndojnë aty, atëherë konga e Azem Bejtës, që shkon domthon në top në top formë atë. Edhe një të këtu aty, tu dol aty kur e krymë se e shtune, diellet honën, domthon për me shku pi shpije, ka shka tha, marr thun në xhanar në vajtesh. Hajde ti tha, po këndon ka i ka Azem Bejtës aty edhe e vet për një farë Xhem Lastroni, mbiemrin kish pas ai Lastroni, ai përkthyesi ja përkthen, ky thotë nuk gjë kurrfarë Xhem Lazdroni. Ai përkthyesi ja nis me kesh, atë se ky humorist. Artist u konë, po, qashtu. Dhe këta shihet, xhanar që në konë, i vjen mërzi pse po kesh, s'ka di pse po kesh, në të rrejnë, ta thejnë lahutën e krejt, tha nuk, nuk më dhimt lahuta. Lahuta. Nuk më dhimt që lëngova krejt dimrin. Kish vujtë, më pe dhimbje pe aty, po më dhimt të tha bistek të hymës, që i kish pre hyma, bistek për mi bo ato për lahut, me kënu. Domthon, e ka gjetë një kurgjë, edhe gruaja është është ajo, domthon që ja ka dhënë bistekut për me kënu, domthon me jetësu e kombin me jetësu, dëshmorët me jetësu kombin tonë. E juve ju lumt se dikush tha, nuk, dikush tha, nuk ruhet tha, nuk një fjalë tha, ku ruhet tha historia në dy tela. Po çka mos të ishin edhe qata dy tela? Çka? S'kishim histori hiç. Që Po, tu ju falënderu, dy tela, tu falënderu, Oda.